Do këtu të rëndësishme dhe të veçant, krahas një letre kortezie që bëhet eventualisht për një përvjetor, është javën e ardhshme. Po jep afat. Afat? Shala, javët e ardhshme do të jenë vendimtare për zbatimin. Shumë abstrakt është kjo javë e ardhshme, kushtrim. Si është abstrakt javë e ardhshme? Si më thon bashkimi kombëtar, se kupton se do të paralele është nuk po duket që është një paralajmërim kjo vetëm pak. Nuk po duket që është paralajmërim? Nuk po duket që është paralajmërim kjo për diçka? Jo, po është lutje po na kërkon Franca. Kjo vetë na drejton Kosovës, çu shlitet për javë të ardhshme është të mos maksimum. Do kthehem më po avokat për ty, për ty edhe ty diplomatike, edhe për ty është abstrakte apo konkrete? Jo, është konkrete, do të thonë javë të ardhshme s'ka më shumë se 1 muaj dy. Nëse kish pas më shumë, kish thonë në muaj të ardhshëm. Javë të ardhshme është 1 muaj deri në 2 maksimum. A është ky një lloj presioni direkt? Jo, s'ka presion, ku ka lajmë i mirë, se për si duket prezidenti francez i pas ka siguru për asë njojët. Ne, apo më lenë vesh pak në kujtë lojëm. I pas ka siguru për asë njojët, prezidenti francez. Nësë përra ka alëzën, e? Dhe dhe vëqishi pas ka minë shumë marveshen. Edhe Albini ka me bo asiacion. Po, e ban. E ban. Nëse i bohën këto, e ban. Epse nëse s'bën se bën. Nëse s'bën se bën. Do shta vesh një kritik Kosovës, se tha pi bën këto, vesh për me shmangë asociacion. Që ato që pja kërkën zotin Makro? Po, që se kanë nëshu Serbia. Cëllën se kanë nëshu? Marveshën. Asociacioni nuk ka lidhe kur gjo, se ju kanë njerë thune që s'du të mu diskutu senet e mbrenshme të Kosovës me Serbin, kanë njerë duhet. Kanë njerë du të minë nëshu Serbia, kanë njerë s'du të. Asociacioni është komplet detyr e Kosovës, ju e Serbis. Po, po, veç është marveshën. Që se ka bo, që sa vjetë? Kur se ka bo? Cëllën se këna bo? Kosova, se ka bo që sa vjetë, a sata para Albinit, a stash Albini, edhe fakti se ka nënshkru nuk të pengon ty kur gjo me vazhdu me hapat që do të mi, sepse ty, Bashkimi Evropian, përsët marveshja, është valide, është publiku, na e njojmë si të tilë. Po këta se njojmë Bashkimin Evropian. Ju, dhe më thonë, pa që dhe më thonë ju. Ska li dhe thujem ju, së nëse kom të thonë. Shala më thonë, shala më thonë, Bashkimi Evropian se një Kosovën. Po, e vërtit që se një. Ndimoj e pa kushtë. Vene që se njohin. Po, thonë Kosovë me i në veresin. Po, mbështesin, mbështesin ato që ka të rritë. Bashkimi Evropian nuk e ka të tribut me një të shtete. Po, thonë pra me i mbërgja. Jo, si tërësie ka pjarën. Abdjani Atisarët nuk e refuzon. Serbia refuzon, hina mbërgj. Hajde kishe u kry, jo su kry të është endë mbërsh. Oke, asociacionin, Serbia të obligime. E Serbia ka obligime. Qarta jo, në dialog me Serbia që në në fatë ju, bëhesht 5 vendet me nënshkrim e pranën asociacionin, ndryshet se pranën asociacionin. Ta a ki hup në e sanë kësishtë që këna jena kërbinu me në rritë, që i kalzojnë a këna hupa ju. A u krypuna me matisore? A na thënë që kom u krypuna? Që po vazhdo në dialogu dhe 15 vjetë? A na thënë Amerikanë? Edhe Rabojen, edhe atisore, edhe vjenë, në krejtë, nëmëraj, kalëzëm di qa ke hupë, qa ke kështë e bërë i pa Amerikën? Borç jena i, se këna krypunën që 15 vjetë, jena i në borç. Më në burqë nuk po në olë. Me erë në thanë 1.000 euro dush mi pagu, për pa arsi. Më falë që po foli që shto. Po, lire shto. Okej, me në zizë gjëtëm që ato 1.000 euro. Pak kontribëj ka avokoti, pak hitë të ushi me kartin. Se cëli i banë. Sërbia thava, lojo në këtu 1.000 euro, nuk e dijë që ajni morë vesh 90.000 euro. A provis një pytje, pra në që ato 1.000 euro të para. 1.000 euro të para e Rambujeja. Sërbia tha, jo, është kumbi interesant. O kry, ta shjena të atisori. O jo, o krena, nuk o kry. Kër i ke ebë të 1.000 euro, se ti po më kalon të atisori me njerë. Që të Rambujeja? Në s'kem bo kur falqimin në Rambujeja. Shtojmë ke vetën e këto. Kërse me atisorin kemi bolqime, kemi shku veresi. Kemi him veresi. Po qarë, edhe qa e kishtë të jetin... Ne, që a e kishtë të jetin... Që e kishtë të jetin vëzvendosja ta ka thonë, dhini që a një të festu. E ki që 16 vjetë, shtetin që nuk ta një gjysa e botës. Kusht ta një? Gjysa e botës. Ta njohen 77 kombet botës. Ta njohen 117. Jo, jo, 115 ta njohen. Hadë se s'ka rëndësi. Jo, ka shumë rëndësi. 115 se njohen... Jo, ka shumë rëndësi saksia ne. Atër se njohen 79 kombet botës. Po kjo është sepse me vetë faktin që ti ke lëshu pe, ke shku veresi, ti ja ke shtu... Qysh më ke lëshu pe për pavarësi komtojë, qëka je ka përë? Qysh ti pëdhu atisari o veresi e ne ke marë pavarësi në 2008-në? Kem bimë o nesh, ti pavarësi në po ki me lëshu këtu. Prapë, 100 herë po ndeshëm i këtu. Tjetër shka është me pranu një marveshje, tjetër shka është me zbatu marveshjen.
Onesh, prof, thuma vesh një moment në historinë e Kosovës shtetë, kuj me bashkë mahalatët tunë, ku Kosova unilateralisht ka pranu marveshje qaj ka rokesh, një thuma dhe... Edhe unë e vërë po thamë... Thuje një... Jera i në veresis, po kryu të unë ato rasis! Sepse ti nuk e din kontekstin historik, Kosova u shkput nga Serbia unilateralisht, do më honë pa pajtimin e Serbisë, sepse oma juridike, e Kosovës o Serbia, kolegi doshtun, kuptoj e këto, dhe si shpagim, Serbia po donë ti me pagu që si burë që halo, e halo. Burësit pagu feshme. Për asyre se, bota nuk funksionon unike, për asyre të bloqeve, që undo lindje për endvim, faktikisht Rusi-Amerikë, në më honë Serbia lunë me ti vetë e ke thonë, në dy karika. Serbia halon në dy karika. Në regullë. Po Serbia ka një fuqi të konsiderush me cilën ti se ki. A në të qaj bjen kjo tash, në mirë bërë bërë të njëtë. Kjo bjen diplomaci, poqet dhe zbatimi marveshje qotë dhe unilaterale. Dhe gjysme e kemi lënë, vetëm pak se tani e kemi me rëndësi se ka folë presidenti francezë shumë me rëndësi.